Carlo Bolino është njeriu që bën padi dhe nuk shkon të përballet në gjykatë. Më 14 prill, në gjykatën penale të Tiranës, do të zhvilloheshin seancat gjyqësore për paditë e bëre nga Carlo Bolino, ndaj deputetit Belind Këlliçi dhe antarit Këshillit Kombëtar të PD-s, Jamar Bërmaltezi. Por ajo që ka ndodhur është se avokati i Bolinos, Aranit Roshi, nuk është paraqitur në gjykatë. Po në të njëjtën ditë, pra në 14 prill, do të zhvillohej edhe seanca për padinë ndaj CNA Medias, por sërish seanca është hyrë për shkak se ka munguar avokati Aranit Roshi. Arsyeja e mungesës së tij ishte një rast mortor, por ajo që ndodh më pas është e çuditshme. Në të njëjtën ditë, rreth orës 15:15, Aranit Roshi, i cili kishte munguar në seancat e tjera, shkon në një seancë gjyqësore në gjykatën civile. Avokati Aranit Roshi ende nuk ka sqaruar si qëndron e vërteta e rastit. Nuk ka dalë me një reagim publik të tregojë pse ka munguar në seancat e zhvilluara më herët në gjykatën penale dhe në të njëjtën ditë ka shkuar në seancën në gjykatën civile. Këto lëvizje, në fakt, tregojnë vetëm një të vërtetë që Carlo Bolino, avokati i tij dhe i Veliajt, Aranit Roshi, po u shmangen gjyqeve me padi të bëra nga vetë ata. CNA, mediat e tjera dhe individ të tjerë ja kanë thënë akuzat. Ajo çfarë duhet bënte në këtë rast Bolino është të përballej me akuzat dhe jo të shmanget edhe gjyqeve që bën vet. Carlo Bolino duhet të provojë si u pasurua, cila është lidhja e tij me Erion Veliajn, pse i shërbeu kryebashkiakut të arrestuar me sulme dhe shkrime kundër prokurorëve të Spakut, çfarë ka përfituar nga pushteti i rilindjes. Këto duhet të provoj Carlo Bolino, gazetari i ardhur nga Italia me një çantë shpine dhe siç thon me veshje të grizura, që tashmë është kthyer në një miliarder me biznese dhe përfitime direkte dhe indirekte nga të tretët dhe taksat e shqiptarëve, dhe jo të zvarris proceset, duke ju shmangur edhe padive që inicion vetë në gjykatë.